Për hajr Bajrami, për hajr Bajrami, për hajr Bajrami. Për hajr Bajrami. Edhe që nesër, po s'ka lidhje. Për hajr Bajrami. Faleminderit. Për hajr Bajrami krejt shqiptarëve, krejt muslimanëve në krejt botën. He. Qysh jeni be, jeni mirë? Vallahi në qesi në për to di qysh. Si gjithmonë. Pa! I thash këte, këti te, mi thash po du mu dobsu. Pa? Mos gabo, tha. Mos gabo se unë ty për qato më të kam marrë. Unë i kishe për si ty, hala. Vëllë mirë ka thonë. Sa po mu dobsu. Ti veç shmangju do seneve që do të bojnë kështu mu dok ma trash. Po? Si për shembull, peshurës, po? pasqyrës, po? edhe fotove. Ah, çka jeti, po këqyrë me më zonë ngusht, po kurrë s'më zënë ngusht. A një mëre të zonë shtator? Jo, pja nisi me majt dietën. Po? Cilën dush dietë, që ja nisi me majt e marr limonin edhe tu e pre, ashtu, a din se për dietë Po. duhet limon. Kur shpric limonin n'sy, merre bre me men, ha? Që bo pi kur këto hënë s'ma kish bo. O, Zoti na ka falë, bërek, fli, mish të pjekt, oh, bira, ven, mu kënaq n'jetë. Del një budall e shpik dietën hep lasht ishalla. Amin. Jo, po këshyre, kur të këshyrsh a din pomja e jashtme nuk ka rëndësi. Jo. Rëndësi ki qa ki mrena. Po. Shembulli ma i mirë për këto frigoriferi. O, mëri ti si e trash. Zoti ti ka falë airbagat si e, e vlefshme. E, po. Unë e sa herë që të ha bukë. Po? A beson kur kërkësh se më thot të boft mirë. Gjithmonë më thojnë, a pet po han a? Oj, ti, ti e trash që je rast me dashni. E rast. E që thuja burrit tem këto? Që? Tanë kohën, më thot, mos gabo mu dobsu se qështu du, Po? knej tanë kohën në mënguc. Që këqyre çka tha? Qika tha kur të martohen janë të holla, por me kap mi bajt, a din kështu mi shti mrena në shpi. Mas një tha për një herë trashin që mos me mujt mi qitë jashtë. Mari u shegon. U shegon si ti jam që po naj gare. Që mas një përlamjes me burrin, që e Po. pata, pi them, oj zemër, mos i idhno se ti e din që të du shumë. Po? E të ma futi. Aha, të më kishe dosht ishe martu për tjetër kënd? E more, Ne, a po din që jam dietë? që sa mëj? Që dy orë. A, a po vrehet, a po vrehet? A, a, Je lik fort. sytë e unë t'i ki. Po tash ça me bo? Jo, po dhe qa me bo? A mos ki bo be që s'ki me hongër mo naj sena, naj Po sena. jo, që këshyre. Dje, kur u çuva pi gjumit, bona be që prej sodit, dhe me ka di Po. prej nesër, prej sodit mo kur amël s'ka me hongër. Ani mirë bëll. Po veç sot, sot kam vendos që dje kam ba hajgare. Nga, sa ma shumë killa që ki, qaq ma shtirë është me të kidnapu. Kështu që e ruje vetën, e që paj këllo që amëlcina hasat më. U kënaqëm të keme, Ja, po. hajt. Ai dosti jam Victor Hugo thot, E qeshura është gjëja më e bukur, është dielli që dëbon dimrin nga fytyra e njeriut. Natën! ti.